Në mes grave dhe vajzave, Bashkia Shkodër organizoi takimin e rallës për buxhetin, këtë herë në njësinë administrative Bërdic. Bashkëbisedimi i hapur vazhdon, ndërsa shton edhe propozimet konkrete për buxhetin e bashkisë. Në fjalën e saj, kryebashkiakja Voltana Ademi tha se bashkia po bën listimin e problemeve që duhet të marrë një zgjidhje në vitin 2019. Na fillu një fushat, po themi, sensibilizimi të pjesëmarrjes së grave, edhe të zonjave, në një diskutim për më të mirën e komunës, për më të mirën e qytetit. Në momentin në për të cilin e po flasim, Bashkia Shkodër, administrata, po ban listimin e problemeve dhe që do në me zhjil na për vitin 2019. Në qovë se këtë vit kena ban 1-2-3 gjana, apo dhe vjetë 2 të tjera, këtë vit ne i na fix në momentin për me diskutu qëfar do të ban vitin tjetër dhe 2 vitet e tjera. Që quhet procesi buxhetit. Buxhet do me thanë me logarit si në një familje parat që kene në dispozicion për tanë vitin, që ne imledhim nga të gjithë, dhe si do të shpenzojmë ata. Dhe për mos me ba gabime që me ba një rrugë para një tjetret, apo me ba një gjabë, ose një shkollë që ndoshta pikon, ka nevoj ma shpejt më ba se sa diçka tjetër, atëherë na bëjmë këtë konsultim. Sipas Ademit, çdo takim merr vlera të reja, propozime konkrete dhe prioritete që do të parashikohen edhe në buxhetin e bashkisë, jo vetëm për 2019, por edhe për vitin 2020, 2021 e kështu me radhë.